Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të e kendshëm. Më në fund Arjan Konomi zbulon bashkëshorten e tij, analisti Arjan Konomi, ka bërë dje një rëfim të hapur për jetën e tij personale. Ai është rikthyer në televizion pas një shkputjeje të gjatë dhe ka pasur shumë për të treguar, kam jetuar në vuno, në shtëpinë e gjyshërve. Ishte një rikthim pas në fëmirin time, ndjesi të papara dhe kam marrë kohën për të shkruar dy libra. Po të isha në Tiranë nuk do të mund të shkruaja librat, rëfen Konomi, para izolimit në Vuno, Konomi ka udhëtuar shumë. Mjet si aventurieri që ka vizituar shumë vende të botës, udhëtimet më të bukura I kam bërë kur kam qenë student dhe s'kisha lejë. Udhëtoja me mjete rrethanore. Ndan ndër të tjera një moment të këndshëm nga Japonia, në Japoni doja t'i mësoja ca fëmijëve këngë lapçe, unë këndoja ata bënin iso, si asnjëherë më parë. Ai ka treguar për raportin që ka bërë për uçkën nga Kosova në 1998, kam bërë raportin e parë për uçkën në boll. Shkova në Drenicë me një dokument si gazetar italian. Kam rrezikuar jetën duke u hequr si italian sepse asnjë shqiptar s'kishte shanse të hynte në Kosovë atë kohë. Kam qenë te familja e Fadil Gecit, policia serbe qelloi, por u fshehëm, sipas tij, serbët I thoshin popullit të Kosovës se UÇK ishte organizatë terroriste dhe markiste. Fola shumë me ta që ti thoja se nuk ishte ashtu dhe se UÇK-ja do t'i ndihmonte. Raporti im është publikuar në qershor 1998, pati shumë sukses, la Republica e nxirrte çdo ditë në gazetë. Thot Konomi duke shtuar se e do dhe e kupton shumë Kosovën sepse ka parë çdo gjë nga afër. Mëtej ai tregon për eksperiencën në politikë. Kam qenë këshilltari I presidentit Moisiu, më kishte parë në Itali. Nga kjo përvojë interesante njoha intrigën, mashtrimin, korrupsionin në politikë. Thash, kjo është hera e parë dhe e fundit për mua në politikë. Konomi njihet si personazh publik që ka dalë në mbrojtje të homoseksualëve dhe thot se çdo kush ka të drejtën e zgjedhjes. Por habit kur thot se është kundër martesës. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.